Akuzohet për vepër penale keqpërdorimi detyrës zyrtare, me arsyetim se është pranuar një kandidate e cila e ka kry fakultetin e edukimit në kolegjin e Gjilanit, e cili nuk është i licencuar dhe i akredituar. Osman Shahini u thash që zyrës për arsim dhe aftësim privat dhe isni kryeziu, drejtori departamentit ligjor në MAS, në deklaratat të tyre thonë se në rasin konkret nuk ka shkelje të ligjit me rasin e pranimit të kandidatës Sanishave Sokuli. Agjencioni i akreditimit nuk e ka akreditu as fakultetin e edukimit publik edhe as fakultetin e edukimit privat.